shkur lejojmë shumë njerëz të aty jashtë që i marrim edhe lejojmë të ndërhyjnë jetën tonë. Nga këto gjëra ndodhin. Po zëri po më largohej, nuk po e dëgjoja më. Këmbët nuk i ndjeja. Duar nuk po i ndjeja, nofllat më ishin forcuar komplet, nuk flisja dot më. Dhe në ato moment jam rrëzuar, ashtu si isha mes të rrugës. Ky është episodi i parë i atakut të panikut për mua. Nuk më ndihen të fare, po fare që u rrëzova. Thoja, nuk do të zgjohem më, nuk do të çojmë më. Nuk doja, doja të ndahesha, doja të divorcohesha. 2 orë pas asaj që ndodhe, nuk flisja dot, i urreja të gjithë, nuk doja të shikoja njëri me sy. E 3 ditë nuk e kam mbajtë vajzë, nuk e merrja dot. Përpjeku shumë në fakt që mos të përsëritej më, por pastaj më krijoi frika që do përsëritet prapë, do përsëritet prapë, do përsëritet prapë dhe përsëritej gjithmonë. Por gjithmonë kam pas një zë brenda vetes që më thoshte që ti meriton më shumë, nuk është kjo jeta që do të bësh, më përpara ke qenë lumtur, ti mund të jesh përsëri e lumtur. Provo edhe një herë, guxo edhe pak më shumë.